Koncesionari i Sharrës po ndot ujërat e lumit Erzen dhe po rrezikon jetën e banorëve nga papërgjegjshmëria dhe ajdutëria e Erjon Veliajt, i cili, duke marrë kompetencat e Këshillit Bashkiak në kundërshtim me ligjin, tjetërsoi fatin e koncesionit dhe përveç se korrupsionit miliona euro, tani është kthyer dhe një përgjegjës kryesor të ndodhjes së mjedisit, rrezikimit të jetës, shëndetit të qytetarëve që për disa vite do të kenë një dëm të parikuperueshëm. 80.000 dollar duhet të paguajnë çdo qytetar të Tiranës për inceneratorin që nuk ekziston. Grupi i këshilltarëve të Partisë së Lirisë në Bashkinë e Tiranës do të kërkojë transparent dhe llogaridhënie për këtë situatë të rëndë që në mbledhjen e ardhshme të Këshillit Bashkiak. Këshilltarët e Partisë së Lirisë do të inspektojnë terren dhe të kërkojnë hetim të plot të kësaj çështje. Do të kërkojmë informacion zyrtar nga institucionet përgjegjës dhe i kërkojmë organeve të drejtësisë të hetojnë dhe të marrin përpara përgjegjësisë penale Erjon Veliajin si personin kryesor që ka përgjegjësi për këtë çështje.